Tani do të më bashkohet në skenë encatori më i zjarrt. Ai është nga ata njerëz që shquhet për shisat e tij dhe besoj që tani më duhet ta ketë nuhatur që ka ardhur momenti që të vijë në skenë. Amarildo! Jone, çes je me vllai? Mirë mo vllai, çish jeti? Je, un jam tym. Më ka ikur mendja. Pse mo? Çpate? Pse janë kaq negativ njerëzit me? Ua, vashti tani sa pesimist, çka ndodhur? Po çan thojmë, më kanë prekur në kallu, më kanë shar encën. O, oh, mraft pika. E. Po si ta kanë shar, mo si ta kanë shar, ha? Pa jo, ajo kishte shpëndar një video në Instagram, aha, po bënte një kështu, një kërcim artistik. Si ishte ky kërcim? Po tunte prapanicën. Shumë artistik, ha? Tani, ky kërcimi artistik, kot për një uri, quhet twerk. Ema, se si di shumë e emra baleti unë. Edhe ata qa si kishin të e kishin sharë. Po pse me njëri pa njëri e shenca? Po ngorët për atë. Ore. Unë e gdhiva tërë natën, i këtheja për gjigje tërve këtëre, një nga një, kushe o fjendon të? Ua, shisa seriosisht e ka marrë, po ti, tani mos i merë gjërat ka qafër zemër, se nuk të... Pas telefonit fshije njerës që ndosht askan edhe identitet, e përdorin telefonin për të shfrym lëfet e veta, jo gjithmon duhet parë në këtë prizmi që e shefti, ha? O, në atë prizmi e shikoj unë se mu këthyen mua pasaj, ma më shan nga mami. U, e të mershme, e të mershme. Po që të thanë? Po, shiko se i kam këtu. Na, se unë i them këtyre. Ha, që i thua ti? Ha, ja, i them këti. I e nca edhe kur është si për gjypita ales, është me e bukur se ty. Normali që do të shajnë me këto komente, ha? Ja, mos i shiko gunën, po shiko i punën. Bravo. E, dhe e ncës i hani atë që së thuet. Oh. Ja, ngopa të herve. Wow. Po ti pas ke lëmë pa fjallë, more, që ti thush më pas këtyre? Po jam i gojën sun me, unë jam a zërë gjeva, pun ta ame lem. O, zoti madh, nuk e di çfarë bën kështu, nuk e di pse i ke marrë gjitha këto gjëra kaq seriozisht, po me sinqeritet unë nuk e dija që një njerëz kaq modest dhe i thjesht si puna jote do i dilte përball encës, pra do arrinte të mbronte encën. E po, thjeshtësia dhe modestia jona tregon shpirtin, jo dobësit. Ua! E vitel për më tepër. Bravo, Amarildo, super i the. E ka thena i shkrimtar i madh këte, e lajt sufi. Unë ngordh për penën e ati. Tani ndaj e mëndje, ngordh për penën e lajt sufit apo për encën? Për të dy me, edhe për beson. Zjedh gjithmon të gabuarit, edhe për beson. Lum ata që të kanë, lum. Qenë thoj me, lum unë që i kam ata me. Hamo, ha, ha. Dalë me se pas kanë komentuar prapë të encën këta. Hamo, ha. Qenë thoj me? Kushti paguan pushimet në Dubai, pse nuk e nxjerr në foto she ikun? U të lërofsha, nëse ta rregulloj unë. Ç'do bësh më? I ka ndej tjere, kok lëpirse, i klau në spile. Ja ku shesht she iku i encës. Ta pas, ta i këte foto unë të shi. Këmo? Ja. Ua, po kjo! Këte ma beri lenci që ka internetin të lagja, është mafia ime, që kësi e ka qëndisër. E ka qëndisër, duket fikë si kur jetë a i jati e nësës. Ndaj të tre ditë pa banane unë me, vetëm për të paguar atë. Mraf pika. E po tani që ti bësh i ka ca sakrifica dëshuria. E po jam romantik unë me, jo ne. O, edhe romantik. Të themja dy lafe para tërve tani. Po hajde se unë suam tani e pi ha. E kam për ju e kokle pirse që shani. Kur komentoni dhe gjukoni suksesin i njeriu, nuk bëni në një mençuri, jo, po të regoni pa aftësim për të arritur vetë. Tanic, bravo! Pa që bravo? Bravo, Amarildo. Që bravo, bravo, thojni e lajdi tjo, se na i marrë to. Tanit i them të lafe mami të do iki. Pa, ajde, o thuaj, aha. Mame! Më bëjnë që e për darkë me, se më bleu bjesë, pa një suflaqe e një banane. Oto hëngrët, ma suflaqe. U bëjnë me rakë me. Suflaqe e banane. Tani, ti temu një dy lafe. Do t'i dëgjojmë këta të dy tani, po kujdes. Kujdes se kur të puqesh me encën, se mos bënë si këta të dy, jo versioni im, jo versioni jo. Si versionistët me, larkë shoftë. Unë do e dua encën të tërë jetën, ma unë gorthë për atë. Të marrin shumë, bulata, hajtë, hajtë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.